Për cilin tek shqiptarët, se nas një kohë, nas një rethan, guximi shqiptarëve nuk soset kur. Një përshëndetje të përzemërt oratorve të kësaj platforme të fjalës së lirë, që përcjellin nga rruga e shpresës. Të vërteta të mëdha që fsheh dhe censuron regjimi i narkoshtetit shqiptar, diktatura e bandave, Edi Rams, aleancës me krimin, drogën dhe vjedhjen e shqiptarve. Miqtë e mi, kjo protest është dhe do mbetet frymëzim për qendresën e çdo shqiptari. Është dhe do mbetet dëshmi e vendimit për të mos u dorëzuar kur, e vendimit për të vazhduar betejën gjerën fitore. Na edhe unë, ne mërtuaj përshëndesonte të gjitha ata misionare, misionarë që protestuan para bashkisë së Tiranës, kundër njërit prej figurave më të korruptuara, më të shpërftyruara të politikës të bashkisë të gjitha kohërat, Erjon Velisë. Përshëndes protestuesit e Thumans për qendresën e tyre të pamposhtur ndaj ndëshkimit amoral, antikushtetues, antiligjor që regjimi i narkoshtetit u bëri me rrugën e ndërtuar kundër diskriminimit që u bëri qytetarëve me të varfër në Europë me taksën e re. Miqtë e mi, sot, pas aferave më të rënda, aferës ndërkombëtare të trafikut të helmeve nga Edi Rama dhe ministrat e tij, sot, pas lajmit në tronditës, por dhe më të zi që shqiptarët kanë dëgjuar në tërë ekzistencën e tyre largimin nga Shqipëria të 66% të banorëve të këtij vendi. Foli më në fund Edi Rama. Foli një lloj si çdo fliste Noriega, si çdo fliste Maduro, si çdo fliste Lukashenko, si çdo flistin diktatorët e pamshir ndaj qytetarëve të tyre. Ai foli i rrethuar nga një grup mjekësh dhe infermierësh. Të cilët një muaj më parë i kishte shpallur autor të krimeve kundër njerëzimit. Për faje, për krime që lidheshin direkt me vjedhjet e tij. Lidheshin direkt me vjedhjet e ministrave të tij. Sot
foli gjatë e gjatë, se do operoj për dhjamin në kofsh, si kur dhjami ti, qenë ka problemi shqiptarve, si kur operacioni ti për dhjam, qenë ka halli i madhi çdo shqiptari. Unë jam mjek, dhe për smurin kam vetëm urim, po për diktatorin dhe kriminelin kam vetëm damkosje. Dhe ja ku po ta them, Edi Rama, se me asgjë, me asnjë lloj operacioni apo ndërhyrje, nuk mund të mbulosh në këtë lloj mendjejat. Atë që u ke bërë ti shqiptarve, Edi Rama, sot shqiptarët pristin të flisje për boshatisin e të mërshme që ju bërë vendit. Edi Rama, pikrisht kjo boshatisje më i madh se në çdo pushtim, se në çdo fatkeqësi natyrore e Shqipërisë. Kjo braktisje e vendit nga 2/3 e popullatës së Shqipërisë, pikërisht për këtë e cilësuar nga publicistë të njohur në Gjermani dhe në botë, si Pashiqi, si kryeministri më i mirë i Serbisë pas Pashiqit, do me thanë, si Pashiqi i Tiranës. Por, me qenë se ti zgjodhe dhjamin personal për të mbuluar me propagandë trafikun ndërkombëtar të lëndëve toksike që bën ti dhe klani yt qeveritar, zgjodhe dhjamin personal për të mbuluar largimin nga Shqipëria të 2/3 të banorëve të saj, boshatisjen, vetëm nga viti 2014-2022, si pasin statit, janë larguar vetëm në hapsin e Shengenit 600, më falni 800, 900, e 80.000 banorë. Po të bashkohen të largurin Shtetet Bashkuara, Britaninë e Madhe, Kanada, Norvegji, Zvicër, Linjet Mesme, në katër anë të botës, vetëm në 8 vitet tua të zeza u largur nga Shqipëria 40% e shqiptarve. Në të gjitha konventat, në të gjitha ligjet dhe konventat ndërkombëtare, ky është genocid. Ky është genocid i kryer ndaj shqiptarve, ndaj luftoj miq. Talam të merret me dhjamin e ti, por ne shqiptarve të ushtrojmë pyetjen, a nuk është nxitje për të larguar nga Shqipëria arrestimit 38.000
qytetarëve shqiptar për faturat, dritave dhe çështje civile. Zotimi ynë është kur më? Zotimi ynë është qeveri teknike, largimi ti. A nuk është nxitje për të larguar nga Shqipëria, kur shkatron vjetra mira biznese për mungesë konkurence, shkatron vjetra mira banesa që e zotua për legalizim. Edi Rama, këto janë krime që nxisin shpopullimin e Shqipërisë dhe shqiptarve. Ke krye genocid, do të plotësojmë dosjen për gjykatën ndërkombëtare. A nuk është nxitje? A nuk është nxitje për të larguar nga Shqipëria kur katandisë qytetarë shqiptarë nga njerëzit më mirë të paguar në rajon në vitin 2013, në njerëzit me rrogat më të ulta në rajon dhe në Europë në vitin 2024, me pensionet më të ulta? A keni ndëgjuar ndo një vend ku pensionistët të trajtohen më keq se kafshët shtëpiake, ku nazilet e tyre i lidhin me zinxhir në mënyrën më shtazore, ku ata vrasin njëri tjetrin për shkak të çrregullive që kanë? Burgjet, azilet, i ke shtruar në qendra vrasjesh, vetë vrasjesh. Ky është narkoshteti, kjo është narkodiktatura. Zotimi ynë është përmbysja e këtij regjimi. Dyfishimi rrogave, dyfishimi pensioneve. A nuk është nxitje për largim nga Shqipëria, kur 18% e nënave nuk japin dot më shumë se një apo dy vakte në ditë fëmijëve të tyre, kurse ti shetit shpenzon dhjetra milion me avion taksi, blen instalacione 4 milion euro, si kur ti ishte Sheikh i Emirateve, ministrat tu drekojnë dhe darkojnë në restorantet më të shtrejta, të vendeve më të shtrejta. A nuk është nxitje? Për largim nga Shqipëria, kur njerëzit me pensionet më të ulta në Europë, me rrogat më të ulta në Europë, shkojnë në dyqane dhe gjejnë aty çmime 10-250% më të larta se në vendet e Bashkimit Evropian. I pamshir, i pamshir, noton në parajsën që ke kriju me krimin, ti dhe ministrat tu, kurse shqiptarët numrojnë kafshaten, nuk ushqejnë dot fëmijët e tyre. Edi Rama, a nuk është nxitje për t'u larguar nga Shqipëria, kur ti kryen krime të hapura kundër njerëzimit, me qëndrimin shtetëror kriminal, ndaj smundjeve, ndaj të smurëve me smundje të rënda? Ata duan ilaçe, të shpëtojnë jetën e tyre, ata s'duan t'ja dinë për dhjamin,
e barku tënd. Ata duhet të jekohen. Ata s'kan punë. Me ndërhyrjet personale në trupin tënd. Ata duhet kujdesin që meritojnë. Dhe jo mashtrimin e përditshëm, jo vjedhjen që u bën me zyrtarët e tu. A nuk është nxitje për të larguar nga Shqipëria, kur u konfiskon, kur u kontrollon, si në diktaturën më tepër, vullnetin, votën, qytetarëve shqiptarë. Kur ke shtrua procesin zgjedhor, në një proces formal, sepse me narkoshtetin tënd elektoral, me bandat e krimit, familjet e drogës dhe mafjes, ti përcakton çdo rezultat, kohë më parë se zhvillohen zgjedhjet. Zotimi ynë solem, betej pa kthim, për qeverinë teknike, zgjedhjet lira, rotacion pushteti, fitore të opozitës. A nuk është nxitje, a nuk është genocid për kushtet krijuara për largim nga Shqipëria, kur punë publike të qytetarëve më të varfër në Europë kushtojnë 5 herë, 10 herë më shtrejt se sa në vendet e bashkimit e Europian, sepse ti i pa ngopur me ministrat e tu, me drejtorët e tu, vjedhë 70%, 80%, 90%, por dhe 100% fondet publike. A nuk është nxitje për të larguar nga Shqipëria, kur nga 11 miliard euro që Lubi Balluku dhe ti keni investuar gjoja në rrugë, ekzistojnë të përfunuara gjithsejt, 21 kilometra rrugë që nëshkon Krujnë dhe Thumanën, tuneli me i kushtuashin i planetit, tuneli Llogaras, që kushton 65.000 euro për banor. Çfarë ke bërë ti me to? Ndërton 1 kilometër rrugë në fush me 15 milion, por dhe 30 milion. Vjedhës ngopë shkur dhe shqiptarët varfrohen gjithnjë më shumë, largohen nga Shqipëria. Jo, ne jemi të zotur, të vazhdojmë betejnë tonë, shpresa e fundit, shpresa që zvdes kur, do ecim të sigurt drejt qeverisë teknike, zgjedhje të lira, rotacionit pushtetit. Edi Rama kanë plan të rëmbej dhe mandat e katërt. Shqiptarë do t'ja djegi në dorë këte plan. Proteste t'yre, revolta qyjetare, do t'shkoj drejt qeverisë teknike, do u kthejmë shqiptarëve votën e lirë, do presim me gërshërët e ligjit me zero tolerancë, lidhjet e politikës me krimin, do shtypim krimin kudo që ndodhet, luft me zero tolerancë kundër vjedhjes dhe korrupsionit.
Shqipëria rikthehet në rrugën e ligjit, në rrugën e kushtetutës, në rrugën e integrimit. Rrofsh Shqipëria, rrofsh ju, fitore, fitore, fitore.